Alianca për mbrojtjen e teatrit u ndal të mërkurën në Lezhë për të vijuar me mbledhjen e nënshkrimeve të peticionit për rindërtimin e teatrit aty ku ishte dhe siç ishte. Nën praninë e mbështetësve të kësaj kërkese, regjisori Robert Budina tha se në Lezhë Alianca shkoi për beslidhjen me qytetarët, duke ju referuar simbolikisht ngjarjes historike të Bashkimit të Priesve Shqiptar në 1444. Mbase është momenti që ne të lidhim besën së bashku duke firmosur atë peticion dhe me ndihmën tuaj dhe të gjithë qytetarëve të Shqipërisë të organizojmë një manifestim gjigant në Tiranë për të rikthyer dinjitetin tonë. Në mbështetje të artistëve, botuesi Franco Culli kërkoi rezistencë qytetare për të shkuar deri në fund kauzës së teatrit. Elementet të dhunës më të egër të mundshme kanë vepruar mbi trupat e këtyre personaliteteve të cilët na ndërrojnë sot këtu. Ne sot kemi shumë më tepër nevojë jetike për rezistencën. Përfaqësues të Partisë Demokratike në Lezhë u zotuan se do të jenë mbështetje të artistëve. Është detyra e çdo opozite të arsyeshme të mbështesë kauza të drejta qytetare. Teatri Kombëtar është një ndër shumë arsyet për cilat shqiptarët duhet reagojnë dhe duhet protestojnë. Pas protestave në rrethe, Alianca për mbrojtjen e teatrit ka paralajmëruar një tjetër tubim kombëtar në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ku do të kërkohet edhe hetim ndërkombëtar për këtë çështje.